Centralizimi nuk fillon në zyrën e kryeministit dhe mbaron te zyrën e kryetarit të bashkisë. Decentralizimi është përtej kësaj, pra nuk duhet frenohet në zyrën e kryetarit të bashkisë. Dhe sot kemi raste që kjo fuqi që decentralizohet sipas kushtetutës, sipas kartës europiane, frenohet në zyrën e kryetarit të bashkisë. Nuk shon përtej, nuk shon as tek qytetarët bashkiake. As më pak në strukturat komunitare. Shemë ka plot, por unë nuk du të jem specifik, sepse nuk ka pse të jem ka specifik këtu, shemë ka plot. Por besoj që këtu, me lirën të ju them, ju kërkaj dhe njës për këtë njërë transparent që ju them, faja është ju, sepse ju nuk e keni monitoruar qeverisë dhe vendore si organ. Kur transferon funksionet, kur ndërtojnë strukturat edhe autoritetet vendore, parlamenti, qeveria që nuk heqë kur dorë nga kontroli, nga bashkëqeverisja, po si po qikos që gjitha funksionet janë në një mënyrë të bashkëqeverisura me qeverisjen. Por ardhur tek pyetja e madhe sa është numri, që për mua nuk ka kuptim fare për parë bë analizën ekonomike financiare dhe çfarë duhet bëjmë pastaj ditën e nesërme, se më kujtohet ato shprehje që e duam për të dielën, për votat apo për të hanën për të punuar. Unë e kuptoj se këtu kam një lloj keqkuptimi me ju të gjithë, pasi unë flas në emër të një qytetari që kërkon shërbime, e ju me të drejtë, pasi ky është roli juaj, ju nuk e shihni vetëm si qytetar, ju e shihni edhe si votues, por ky nuk është faji im. Këtu do të them që në qoftë se ne duhet ta shohim, rishohim reformën e territorit, unë si ekspert i qeverisë vendore, më lejoni me thënë me mungesë modestie, kam 22 vite që kam shpenzuar në këtë fushë, unë them që po, po nuk ndaj mendime me ju për se si. Unë nuk mendoj që një njësi e madhe, e cila është me të vërtet njësi e zhvillimit ekonomik lokal, nëse do të alosën atë rol, se nëse nuk do të alosën atë rol, nuk kemi që a diskutojmë, por dhe tani shumë pak e kanë luajtur atë rol si njësi e zhvillimit ekonomik lokal. Mund t'ju jap një shembull, në një bashki, shumë afër Tiranës, në njësi administrative kërkohet e vendet pune për 50 veta, me 18.000 lekë në ditë plus një drekë falas. Nuk kishte në atë njësi njësë punë. Një kohë njësi në tjetër, 8 km me tutje, kishte nevoj për punë. Dhe bashkia nuk vendose një linjë transporti për të shkuar këto që ka nevoj për punë, të këtu. Shpenzimit ishin 500 euro në muaj për një linjën transportit, një kohë që punësoshin 50 veta. Tash mendoni, shpërmëzone këto me sa njësi, me sa bashki dhe shikoni se sa cila është lufta duke heqen nga skema e njës ekonomike, duke futen në skemen e pagesa për sigurimin shoqërore e tjerë e tjerë, me nërënë si sa mund të shumë fishohet kjo lojë skemet dhe nuk e bajnë këtë rrë. Dhe nuk e bajnë, ju vetëm si nuk i shkonë nërmend, nuk e bajnë edhe kur i e propozën. Pra, kërkot një vëmend një zakonisht e madhe duke i parë këto bashkit jo si struktura politiko-administrative, po si struktura administrativo-ekonomike, si strukturët e cilat zhvillojnë ekonomi, hapin vend e punë. Zyrat e punës janë thjesht zyra statistikore dhe ata nuk kanë asë një instrument si e fuqi për të hapër vend e punë. Këto e hapë vetëm bashkia duke zhvilluar, duke implementuar strategjit e cilat e kanë nëkuar ndërtuar për këtë qëllim. Pra strategjit e zhvillimit ekonomik lokal, të cilat, si që thash, vetëm 16 bashki në 61 kanë zyra për këtë punë.